Mbi 38.000 biznese kanë shpallur falimentin dhe 120.000 persona kanë humbur vendin e punës, si pasojë e krizës së thellë ekonomike në Shqipëri nga pandemia e COVID-19. Alarmi është dhënë nga shoqata e biznesit të vogël, e cila fajson drejt për drejt qeverinë për këtë kolaps ekonomik. Shifra është rreth 38.000 biznese të mbyllura sot. Sektorët më të goditur janë sidomos sektorët e shërbimeve. Të gjitha bizneset sot punojnë me 30% të kapacitetit. Me mira biznese janë mbyllur mbi 120.000 punonjës ngelen të papunë. Shoqata që përfaqëson interesat e biznesit të vogël është drejtuar qeverisë me 10 kërkesa në mënyrë që të përballohet kriza dhe të ndihmohen bizneset. Të përgjysmohet taksat dhe tarifat vendore, të rishikohen dhe kompensohen të gjitha faturat e energjisë elektrike dhe të ujit të atyre bizneseve që u mbyllën gjatë pandemisë. Të hartohet një ligj mbi faljen fiskale, një lloj si ligji i vitit 2017, numër 33, për pagesat dhe detyrimet tatimore dhe doganore, si dhe gjobat e vendosura nga çdo institucion tjetër shtetëror. Çdo biznes i vogël të financohet për këtë periudhë, flasim për 6 muaj, me 1200 euro për përballimin e krizës dhe për të nxitur rritjen e punësimit. Biznesi i vogël i ka dhënë afat qeverisë 15 ditë që të përmbush këto kërkesa. Në të kundërt, ata do të protestojnë dhe paralajmëruan edhe grevurie. Mbas 15 ditëve, ne do fillojmë ato që na jep ligji, forma dhe mënyra të ndryshme, pavarësisht epidemisë, forma dhe mënyra të ndryshme që nga greva, protesta, mbyllje subjektesh apo dalje dhe lypje nëpër rrugët e Tiranës apo të qytetit të tjera se ku ka katandisur biznesi dhe qytetarët. Sipas shoqatës, një tjetër tregues i kolapsit financiar është borxhi në ekonominë shqiptare.